A e dini që paga mesatare për një gjyqtar shqiptar është 10.000 euro në vit? Megjithatë, një në tre gjyqtar deklaruan pasuri me vlerë mbi 250.000 euro në vit. Disa deklarojnë edhe miliona dollar. Në sistemin e vjetër gjyqet me dyert të mbyllura, rishfetet, vonesat apo dështime për të nxjerrë vendimet e gjykatave ishin të zakonshme në Shqipëri. Për të trajtuar këto praktika korruptive dhe keq administrimin e gjykatave shqiptare, USAID ka punuar me partner për të përmirësuar sistemin gjyqësor që prej vitit 2003. Këto përpjekje janë përqendruar në katër fusha kryesore. Transparenca. Nga viti 2012, USAID ka pajisur të 38 gjykatat në Shqipëri, shkollën e magjistraturës dhe fakultetin juridik në Universitetin e Tiranës, me teknologji për regjistrime audio dhe trajnime për përdorimin e saj. Përdorimi i regjistrimeve tani përbën praktik standarte dhe mbron të drejtat e tua në gjykat. Eficienca, drejtësia e vonuar, është drejtësia e mohuar. Për të paksuar vonesat gjyqësore, USAID solli bashk partnerët shqiptar në të gjitha degët e qeverisjes për të identifikuar nëse të pandehurit apo dëshmitarët janë të pranishëm në Shqipëri dhe mund të paraqiten në gjykat. Siguruar që njoftimet e gjykatave të dorëzohen në kohë dhe tek personat e duhur. Lehtësuar dorëzimin në kohë të dokumenteve zyrtare që kërkohen nga gjykata dhe shkurajuar ata që përpiqen të vonojnë qëllimisht drejtësinë, duke zbatuar gjoba dhe ndëshkime të tjera nëse krijojnë vonesa të panevojshme. Aksesi për t'ju kundërvën korrupsionit nga personeli gjykatave. USAID është duke instaluar pika informacioni elektronik gjatë viteve 2019 dhe 2020. Këto pika informacioni do t'i japin qytetarëve akses të drejtpërdrejt falas në materialet zyrtare. Llogaridhënia. Kur media shërben si qenëroje, zyrtarëve publik mund t'ju kërkohet llogari. USAID në partneritet me Birn Shqipëri ofron raportim të bazuar në fakte dhe në kohë, lidhur me reformën në drejtësi dhe procedurat gjyqësore. Nëpërmjet trajnimeve për reporterët kudo në Shqipëri dhe projekteve shtesë që edukojnë publikun mbi të drejtën për informim, USAID po ndihmon që qytetarët të jenë të informuar më mirë. Ambasada e SBA-s në Shqipëri do të vazhdojë të punojë me partnerët shqiptar për të ndihmuar ngritjen e një sistemi drejtësie që është transparent, eficient dhe i lirë nga korrupsioni. Ky është sistemi drejtësisë që ju populli shqiptar meritoni.